Në Cupra Garage Porsche Maqedoni u prezantua zyrtarisht modeli më i ri i markës, Cupra Terramar, i cili për herë të parë hyn në tregun vendor. Cupra Terramar është heroi i ri i markës, një SUV sportiv që kombinon dizajnin guximtar dhe të sigurt me performancë të shkëlqyer dhe teknologji të avancuar. Ky model e çon Cupra në një segment më të lartë premium, duke tërhequr klientë të rinj pa e humbur ADN-në e saj. Brendësia e Cupra Terramar ofron një interpretim të ri të shpirtit sportiv, një kokpit të orientuar nga shoferi, theksuar nga dizajni progresiv i konsolës qendrore dhe materialet premium, duke krijuar një hapësirë ku teknologjia dhe emocionet bashkohen në një. Me premierën e Terramar, Cupra ka një portofol të plotë të modeleve dhe vazhdon me historinë e saj të suksesshme. Që nga viti 2018 deri më tani, marka ka dorëzuar rreth 700.000 automjete dhe rrjeti global përfshin më shumë se 800 Cupra Garage në mbarë botën.